Flamurtari do të prez bylisi në ndeshjen e radhës në kuadër të kampionatit kombëtar të futbollit. Takimi do të luhet të shtunën në orën 13 në stadiumin Flamurtari. Ekipi drejtuar nga Luan Birçe u ka dhënë dorën e fundit përgatitjeve për para kësaj ndeshje, duke zhvilluar seancën e fundit gjatë paradites në fushën sportive në pyllin e Sodës. Në një intervist për televizionin 6+1 Vlora, trajneri Luan Birçe tha se do të bëhen të gjitha përpjekjet për të marrë një rezultat pozitiv në këtë ndeshje. Të paktën 5 pikë në takimet e mbetura të këtij viti, sipas trajnerit Birçe, do ta fusin në gar Flamurtarin për të pretenduar shpëtimin në këtë vit. Po, vazhdim përgatitjes me seriozitet. Çdo ndeshje ka rëndësinë e vet, por ne të gjitha kanë rëndësinë e tre pikës pozicionin ku jemi. Kemi tre ndeshje brenda një jave. Mbas ndeshjes me Bylisin shkojmë në Tiranë, pastaj na vjen Teuta. Në këto tre ndeshje kemi si objektiv 5 pikë. Në rast se duam të kemi shpresë për të qëndruar kategori, këtë kam bërë të qartë edhe futbollistave. Kështu që mendoj që ndeshja e nesërme nga ana jonë do këtë përqendrim maksimal për të marrë tre pikë. Po është një kundërshtar që ka fituar edhe jashtë fushë të vetë. Është një ekip që luan fort, vrapëm shumë, i cili kërkon të jetë në rënditje sa më lartë, të jetë në zonën e kupave. Kanë nga ta objektivat e pisim dhe tyre. Ne në kraun tonë jemi më në sfidë, sepse në duhet pa tjetër që ta fitim dhe shqe. Po do të vazhdim të luajmë më shumë, të luajmë në ofensivë, pavarësisht lojrave si shtoni dhe ju, që kemi zhvilluar sulmuse, nuk kemi arritur të marrë dhe rezultatin dhe kjo shumë e rëndësishme. Sigurisht që s'ka qenë fati me ne, mirë po duhet jemi më të qëtë para zonës, lojtarët jo shfaqin aty duhet jemi më të qëtë, duhet të realizujnë golin, dhe me pyksinim që në fund deshjes duhet me pa tjetër të dalim me 3 pikë, nuk mund të vazhdojmë do të me lojrat bukra pa marrë pikët, duhet luajmë mirë, pa dyshim, edhe të marim dhe rezultat. Por si paraqitet situata në ekip për parandeshjes me Bylisin dhe a do tjetë një Flamurtari plot? Po mungeset tash më dijen, mungon Ribaj, lojtar të larguar, me gjitha të përsëri me djem që kam dispozicion, tëm se doja dalim. Trajneri Luan Birçe thekson se tre lojtarë të larguar para kohe, Semir Bajraktarevic, Lirim Mema dhe Bajram Nebihi gabuan, pasi duhet të kishin respektuar fanelën. Ata bëzjedhjen e tyre, që nësë ishim dhe akord personisht, absolutisht jo, për arsye, që tashmë i kemi bërë deklaruara, Flamurtari ishtë një ekip që më meriton respekt. Do të prisnin dhe atakohen e vetë, kampionati mbyllet faza për 2 ndeshje, 3 ndeshje. Shumë që në këshin pëse nëzitojshin, me gjitha të nuk mendoj se është në një problem i madhë. I kemi djemët që du të luajnë futbol. Flamurtari do të luaj me Bylisin në Vlorë të shtunën në orën 13. Takimi luhet në kuadër të kampionatit kombëtar të futbolit për Superligën, nërse ekipi drejtuar nga Luan Birçe do të tentoj maksimumin, ku edhe me mbështetjen e sportdashësve Vlonjat në shkallët e stadiumit mund të arrijë objektivin në takimin e së shtunës.